dhe ndërto kemi planet avancuara të Laçit, të Thumanës dhe të Shiakut, që janë tre zonat ku rindërtimi do të nisë më shpejt se sa në zonat e tjera, pra së shpejti. Kemi modelet e konfirmuara të banesave individuale, si pas tipologjive, që do të thotë që jemi gati që në ditët e ardhshme të dalim në procedurën e garës së hapur ndërkombëtare për të ftuar kompanitë që do të ofrojnë suportin për shtëpitë individuale. Dhe kemi po ashtu edhe të gjithë të dhënat lidhur me institucionet e shërbimit arsimor dhe shëndetësor, si dhe hyrjen në fazën e projektimit për të bërë të mundur që në një kohë shumë shpejt të fillojmë dhe me to procedurën e garave në mënyrë që të fillojmë me rindërtime. Kjo është përmbledhja, ajo që unë duhet të them në mbyllje për para se t'jap fjalën kolegëve që kanë detyrë të bëjnë prezentime më të thelluara, është se krahasuar me proceset normale të analizës, planifikimit dhe të projektimit, kemi ecur shumë shpejt, por nga ana tjetër, jemi shumë të vetëdijshëm që njerëzit kanë çdo orë, jo çdo ditë, çdo orë pyetjen se kur do të kthehen në shtëpi. Dhe për këtë dua që të kërkoj me shumë përgjegjësi durimin e tyre, pasi ne po bëjmë maksimumin dhe duam që të bëjmë një proces rindërtimi ku gjithçka të jetë sipas standardeve, gjithçka të jetë sipas kushteve optimale për ato kategori ndërtesash që janë pjesë e procesit, dhe ku në fund gjithkusht marë një shtëpi më të mirë se sa që kishte nga kjo pikpamje. Për këtë arsye është e nevojshme që të bëhet pa durim. Më vjen keq që në rastet caktuara kam parë edhe dezinformim, edhe përpjekje për të njollosur procesin, duke u përpjekur edhe njollosja e miqve tanë që janë tutje përfshirë nga organizatat e rëndësishme të solidaritetit, të cilët duhet i falenderojnë në mënyrë të veçantë për bashkëpunimin, për durimin dhe për faktin që jo vetëm kanë kuptuar, por kanë mbështetur dhe kanë garantuar që procesi të jetë një proces i përbashkët dhe integruar, dhe jo një proces ku secili hiqën drejtimin e vet, bën çfarë i thot dëshira dhe mendja e vet, duke krijuar konfuzion edhe një lloj pazari të madh ku smeret vesh e kujt është tezga. Kjo është pjesa që meriton një vlerësim edhe një falënderim, dhe duhet të shprehur dhe solidaritetin miqve që i kam në dy krahat edhe përballë për këto goditje skandaloze që s'kanë si lidhje me pozicionin dhe me angazhimin e tyre, sikur me demek nuk po bëjnë asgjë edhe donacionet nuk dihet ku kanë shkuar. Siguroj edhe herë që të gjithë, që çdo qindark e publikut, qoftë përmes buxhetit, qoftë përmes donacioneve, qoftë drejtim të qeverisë, qoftë drejtim të organizatave që janë përfshira në procesin që janë këtu me ne, është
në pritje të ekzekutimit të projekte. Dhe ekzekutimin projekte kërkon edhe pak kohë për të nisur, sepse projekte duan kohën e tyre.